Çdo shenjë e zodiakut ka ato momente të vogla por magjike që e mbushin me gëzim dhe kur askush nuk po e sheh. Dashi. Gëzohet kur arrin diçka vetëm për vete, një fitore në lojë ose një sukses i vogël që e bën të buzëqeshë. Demi. Ndihet i lumtur kur është vetëm në shtëpi dhe shijon ato gjëra që i pëlqejnë pa detyrime dhe pa askënd rrotull. Binjakët. Buzëqeshin fshehurazi duke kënduar me zë të ulët një këngë të re që sapo zbuluan. Gaforrja. Rikthen kujtime të bukura duke parë foto, filma dhe këngë të vjetra që i ngrohin zemrën. Luani. E shijon jetën me një gotë verë ose një ëmbëlsirë të vogël, vetëm për vete. Virgjëresha. Gëzohet kur përfundon diçka që e kishte lënë gjysmë të bërë, duke e larguar ngarkesën nga mendja. Peshorja. Ndihet e lumtur kur lidhet sërish me miq të vjetër ose të dashur që i ka humbur kontaktin. Akrepi. Gëzohet kur ndan ose di një sekret që askush tjetër nuk e di, duke u ndjerë i veçantë. Shigjetari. Ka gëzim kur bën diçka të rrallë që pak veta e kanë provuar. Bricjapi. Feston në heshtje kur planet e tij edhe më të thjeshtat realizohen saktë. Ujori. Ngazëllehet kur zbulon diçka të çuditshme, duke pritur momentin për ta ndarë me të tjerët. Peshqit. Ndihen të plotësuar kur përfundojnë një detyrë, sado e vogël, duke arritur kulmin e kënaqësisë. Edhe në heshtje, këto momente të vogla e mbushin çdo shenjë me lumturi dhe kënaqësi personale, duke bërë që buzëqeshja të shfaqet edhe pa asnjë publik.